Hej, na i kanë shumë minutat. Tani çfarë duhet t'i bëjmë neve kësaj? Hajde, më që. O, zemër, o. Zëmra. Ore, unë e kam hënën. Çfarë duhet bëjmë? Ta mbëshim? Kemi në pim jam. E kina ku bën, ka dole. Sa e shishme që nga... Sa me pasion. Po unë s'marr vesh nga kjo gjë. Oh, I që drejt. Mëse bën dorë, Lëndrim. Pse po Që thu? drejt. Ta shumë e gjilpër? Jo se kap do të gjilpërën. Ah. Në Londrim. Mendoj se më shumë duhet ta lagim. Gjithë me. Ore, si ta bëjmë? Ore, po më për gjilpëra që nga e fort. E shumë lehtë e kena, mos më dorëzoni. Po. Vetëm ditë vijën për rreth. Edhe shpon. Opa, nxora një copë të madhe. ej. Sa përqind mund të jetë kjo? Ah, mos thyt cepi zemrës. Pas ke pas shumë vite në jetë. Shumë. Ore, shipe si hoqa unë, cop cop. Vije me pasion. Sa ka ngel? 3 minuta, pas ka ka. Kina ko sot doni, diçka dale. A guxoj ta haj unë këtë? Jo, s'lejohet. Ah, okej. Jo, jo hanën, jo formën. Jo, s'lejohet hiç. Po e kishin erën e mirë. Qa që filloj mu zbut, qa që filloj me reagu. Tani nisi ta pranoje. I win! Unë e përfundova. Qa kur me kishe ti? Zemër. Unë e hënën e kam. Lab. Nal. Ta hongër drejt që zemrën që mu mu thy. S'ka gjë, ke bërë një super zemër të bukur. Të thyja jo. Ke bërë një super zemër të bukur. Dal. Nal, hanën e kite, e ti Po. qa pa të zemrën dhe tja? Zemër. Edhe 2 minuta. Veç ka dale ti. Që këthej pak. Hadi jem pak presion. Hajde, Alba. Prit. Ore, duhet ta formoj unë akoma se kam formu. Duhet ta fitoj buxhetin. Sa ta mbaroj gjithë kërcedën? Ekler. Ekleri sa po ka lansuar eklerin e tij më të ri, jo me Dua Sweet sa po ka lansuar eklerin e tij më të ri, me fruta mali, të cilin menzi presin ta provojnë. Ore, reklamën bashkë duhet ta bëjmë. Favorit është ky këtu. Ekler. E bëra! Bëre, Fix! bravo! Fix! Hajde, kina një minut ku me këcy. A guxoj ta haj këtë biskotën? Jo. Jo, okej. Tregoja kamerës. Sa të mira janë. A doni një ekler nga E Dua? provojna eklerin me fruta mali. Hajde. Çfarë shqipe jep? Çfarë note? Ore dhe kjo me qërshie disa e mirë është. Çfarë note jep? Ka dalë, sa i lasë shijova. Po ka do. Wow, shi çfarë ngjyre kam brenda. Oh, sa i mirë. Dua, Vetë faleminderit shumë. Po edhe biskotat i kishit fantastike, që nga aroma e dallova. Po vetëm që s'mundemi t'i am që ta fitojmë sfidën e buxhetit. Nice. Edhe u kry. Hajde dolim. E fituam! Kush don? Unë me sukses. Me qërshi. Benita Ludolisa Sa. Po ti. Ludo! A do më provu eklerin e ri? Do? Jo. Lap don? Me qërshi është, aty mbrënda, të duas. A mirë?